Edhe në momentin çonë do me lut një loj, edhe loja ka për të vazhduar, sepse loja është jo vapor kompetente dhe më shumë bën oko për ndodhe dhe më shumë debate. Debatet ban, e kalon kohën, ban ai loj tash kanë filluar sfidat. Sfidat kur fillojnë aty është çesim nominim, a mundesh me dalë ajo. Kur ti bësh sfidat, nuk mundesh me dalë. Vetë janë sajnë që duke mua eliminu të kosha e normalë. Një herë një teme, e kam vendosila. Edhe du më kone vendos. Edhe mikrofon. Edhe du më kone vendos. Ne do thot me të lëmë qëtëm. Të e? Të e? I i kima se. Marcella, kujdes mikrofonin. Po pëse ma thu që fjallë të në herë, du më e lanë mu fitë. Okej, po të lëtë qëtë. E Lea, nuk është puna... Si që është rastë? Ska ndryshem, Gjane. Nuk është me thonë që së është qështë. E kuptan, në lërtë të qetë, i bjanë Marcel. Se po do u, me bo diçka vetë, njëherë një temë. Dhe kur ti mund thunë, njëherë një temë, nuk që që më shtenë gjëna, sa që jem gjanë dhe që tash me dalë direkt. Edhe dalë. Që tash se të kërëm qëta, që të mjë. Së më i të prejshë ti. Nëse ke vendosë diqka, unë së thëmë që jëma i që të shokë të odhët përkrahoj asjerë. Sëpse s'ka me mojë të telefon heqë, se e di se të këshyri. Kështu që nuk mojë telefon heqë pasë. Ndjenja për dekan tjetër nuk kam. Që po lagohem për teje, që po thote jo kënej, jo anej, unë ndjenja për kërkan s'kam. Edhe kam thonë publike. Edhe thosh edhe të dhu ma kuqe po erdhe tjeti. Thosh unë Ardisa i thosh unë du shumë. E kam desh shumë, thosh edhe kam dje një halo për ta. Ashtë pak e vështiri, thosh, për mu se në kështi një pozitë vështiri, thosh se unë dësha, e thosh du mu lagu, thosh unë dësha mu lagu për e kajtë seneve me fillu diqka tre, me arrit diqka tre për vetën, me konë dikushe. Me thonë Marcel, hajde bravo, që u bane dikushe njëtë. Edhe që është tu bëna dikush, që të s'bëna nëshe. Që mundëm i thënë vetës, bravo. Edhe pse një loj, edhe pse nuk shkoj dhejë në finale, të po këtë në thëmë ja kam arrit, edhe e kam munu vetën edhe e kam sfidu vetën. Shkoshtu, tash këtë më kanë po. Edhe në qësë si arrej. Unë e vazhdoj e petë një rrugë tjetër. Te e rrë, sa t'ja dale vetëmë. Sëpse jam shumë kesh me vetën, jam shumë sërëzisht, jam shumë kesh me menjën, se më shëti mu të kesh, unë qështu, nuk dhe më thënë që shka. E që shumë thërë me Marcel. Thërë dhe me më të tukë e mërën tanë, ma. A, bane? Jo, ma t'ja dukë më thë jo, ma. A, bane? Jo. Edhe unë kam bane. Edhe unë kam bane. Edhe ti bane. A dhe ditë ngejtë. Ti ke thonë është lyri, më mësënë. Për tash lemi fjallë të mu se që ka i thamë. Po tash të... Tash a me të besu u a jo? Një kësho është së unë është me besu. Ti ndrojnë me ndimet shpej. Ndrojnë për me është këpër me vazhdu lidhe me është këtë tjerë, nuk ndrojnë me ndimet. Po këtë më për që ata jo. Po këtë më për që ata së ndrojnë. Me ndime po më ndrojnë kësho se e din shumë jo pëse për që kam ndrojnë me ndimet me ty. Sot kam deshtë dhe kam djenja për ty, pra ne.